Ky pazar nga zoti Muçollari na u tha që u bë dhe me ndërhyri të ndërkombëtarëve. Pa ndërhyri ndërkombëtare zeza më për këto e gënjen më. Këta dhe si duan ndërkombëtarët, këta janë dhe kundra, këta dhe thonë ne jemi autonom, ne jemi nuk pyesim për njerëj, ne do të kemi vetë do të jemi të pavarur nga ndërkombëtarët, se ne vendosim vetë për fatet e Shqipërisë, këta e thonë ndërkombëtar zeza më. Këta janë pasazhim më. Do mbyllin listat e hapura, do i vën herës listave, do lën 12 qarqe, do të jenë ajo lista të dalin të gjithë pak deputet, po han koka tani sepse po i del edhe ky bashkim i fundit nuk prezanton as si suksesshëm. Kaq është më çe pazari më. A këtë do e shohim kur do të filohen listat. Këta kishin nevojë urgjente dhe ekstreme, ishin te shtrati i Tiranës, kishin problem këtë. Sepse ai i mari penga ose ai dhunuari kur krijon sindromin e Stockholmit, krijon dhe dashuri për atë që e dhunon. Ai është thelbi i sindromës në fund. Po pra, fund ditës këta ka i dhunon Rama her pas here, ka dhunuar gjithmonë dhe këta aty do të jenë. Edhe diçka është e bukur më. Akuzonin Bashën se bënte pazarem. E kupton apo? Tani unë me aq sa ka mund të paktën. Unë nuk shoh më as për pazar, as për gjë. Ne mbajmë qëndrimet tona korrekte, i themi këto janë qëndrimet tona. Nëse majoranca do të vi, tule diskutojmë. Këta gjithë që kanë ikur që ishin establishmentin Bashës, si duket e kanë qef të punë e pazarit. Edhe kishë fajn Bashën. Megjithatë zoti Sefa, a është e vërtet që dy nga establishmenti juaj i tanishëm bashkuan votat? Shpjegimin e dha zoti Alibej. Parim, qëndrimi Partisë Demokratike ishte shumë i qartë. Ne në parim do votuam amnistinë, votuam dhe shtyrën e afatit, me që kishin problemin e afatit, e votuam dhe shtyrën e afatit. Nuk kishim asnjë lloj problemi te kjo pjesë. Ne të gjithë problematikën e kishim te fakti që mos përfitonin persona kategori që ju korruptuar edhe të përfshiheshin protestuesit. Nuk pati një rakordim midis deputetëve në momentin e daljes nga salla dhe ndodhi ajo situata që u votuan nga dy deputet vetëm një dispozitë e amendamentit. Por siç e padën në kuvent që propozimin e zotit Leska e votoi gjithë parlamenti kundra, domethënë se nga zelli i madh këta për të rrëzuar amendamentet e Partisë Demokratike, harruan dhe rrëzuan dhe projekt ligjin e propozuar nga zoti Leska. Në dasëm gjithmonë ka dëme. Po patjetër. Ndoshta ky është i radhës. MC kët pak më herët listat e hapura, reformën e rrezë zgjedhore, ka një grupune, pati një karrige bosh që në fillim të këtij grupi të përbashkët. Ju gjithmonë e keni vlerësuar faktin që keni qenë kontribues, qoftë projekt buxheti, qoftë çdo vendim i madh, sikurse ishte edhe komisioni për reformën zgjedhore që i parapriu këtij grupimi të përbashkët. Pse sot nuk do donit që këtë opozitë ju ta bëni pikërisht nga ajo karrige që ju jep të drejtën të flisni. Dhe ndoshta do ishte më e prekshme edhe për ata që undjekin. Keni qenë ndonjëherë pjesë e atij grupit punës ju? Me si media? Unë nuk kam asnjë mendje personalisht. Jo, si media ka marrë ndonjëherë pjesë të takimit? Jo, është takuar edhe takimi i fundit ku u caktuan personat juridik, është mbajtur larg syve të kamerave. Tani ishte njoftimi që u shpërnda. Domethënë ne do i bëjmë opozit Damian Gjiknurit aty të themi që shikose ti po e bën këtë. Por jo, po të paktën nga brenda do mund të denonconi atë që ata do të nxjerrin jashtë për media dhe ta shesin si një sukses i madh. Ajo është e qartë më di. E kanë mbyllur atë reformën, më kjo është vetëm nga ana vizuale, më e kanë mbyllur, më po ta them unë. Ka vendosur Hersin 7000 vota, do kemi 12 qarqe, votim elektronik nuk do keni. Të dinë shqiptarët, mund të ketë vetëm një qark, mund të bëhet vetëm Tirana në rast se bëhet. Dhe do votoj vetëm ata 15000 që janë regjistruar te i portali qeverisë. Është mbyllur më, nuk ka asgjë. Nuk ka asgjë më, është mbyllur. Do bëjnë ca zbukurime, ca buskuq kodit, sipas thon reflektuam rekomandimet ose beodirit. Kaq më. Është mbyllur më, nuk ka. Çfarë duhet mendojmë ne? Do heqin dhe komisionerët partive politike sepse rithemelimi nuk i ka dhe thot kur si kam unë leta djegi furri peqit, se kemi shprejën e nga lushja, edhe kjo është puna. Ka që më shë zgjidu me e këshë mbyllur. Keni për të pa më për kryet 2-3 muajve, keni për të pa shë thjesht me e kanë mbyllur, me ka rënd akord. Për në qëpë se ka rënd akord, a duhet keni frik ju edhe për logon? Për qa do më përse, ngellin dorë të i diramës kjo punë? Po me sa duket? Deri më sot opozita këtë ka thënë që Edi Rama kontrollon edhe vendimet e gjykatës apo jo? Jo, më kota dash sindromin e Stokholmit.
kur dhunohesh, krijon dhe një ndjenjë dashurie për dhunusin, e kupton? Edhe këta janë në këtë fazë akoma. Mendojnë që dhunusi mund të t'i tregojë dhe diellin. Po dielli lind vet, pavarësisht se është dhunusi ai që i orienton këta drejt rrugës, po dielli lind vet, cikli natyrës. A do të cënoni në zgjedhjet e radhës? Nga kush? Nga ky bashkimi fundit. Po që bashkim zeza, më këta nuk jam farë, më këta jam pazar, më bu... Këta... Po, ky është pazar që bëhet në kurizin tuaj, që në fund fundit ish... thoni që punoni, dorëzoni amendamentet vazhdueshme për ligje. Ne kemi, ne edhe njëherë, unë kam ndjerë një ndjenjë keqardhe shumë të madhe me të qenë një sinqert në të paraqollek amnisti, një pazar të ndyrë në dëm të demokratëve, sepse unë e mendoj ndryshe politike me të qenë një sinqert që ti kur merë një angazhim dhe njerëzve do t'i qëndrosh dhe në fund. Njerëzit që kanë thirrur në protesta i kalën rrugve. Kalën rrugve. Dhe për turbin e tyre të zi, për faqin e tyre të zez, kalën rrugve. Këtë kam ndjenjë më të keqe, këtë kam ndjenjë që merdi nga gjithë kjo shpivësi politike që kryuan këta, po nuk kam as një gjithë tjetë personale, nuk, as një loj perceptimi personal. Nuk kam as interes personal të kjo gjë. Vetëm atyre njerëzve që i thirën, ti dilin për Zot, mërë se është njerëzore, mërë ti dalësh për Zot, ati që e thret. Kaq, as një gjithë tjetër. Për turbin tuaj të zi dhe për faqin tuaj të zez, kini len njerëzve rrugës. Njerëzit i latë rrugëve. Kaq. Zoti Sefa, faleminderit që ishin studi. Faleminderit juve.